Mëngjesin e djeshëm ka qenë e ftuar në një emision Valbona Mhilli. Ajo komentoi mbi ndodhitë e fundit brenda shtëpisë së famshme në Shqipëri. Gjatë intervistës, Valbona u pyet në lidhje me surprizën që u bë Egli Takos. Pas rrëfimit të linjës së jetës te dhoma e surprizave, banoren e priste ish partneri i saj Olsi Bylyku. Ky i fundit e vlerësoi për fjalët e mira dhe vlerësimin që Egli ka patur për të dhe e ka shprehur edhe brenda shtëpisë së famshme. E pyetur se si e ka parë ajo këtë moment, Valbona u shpreh se ishte e sikletshme dhe kjo gjë u vu re tek Egli. Sipas gazetares, Olsi ishte pak më i dashur ndaj saj, ndërsa banorja ishte shumë e mpirë dhe shumë e ftohtë. Ishte e sikletshme dhe u lexua te Egli, një takim që nuk ishte ndodhur kurrë mes tyre. Olsi ishte pak më i dashur ndaj saj. Ajo ishte e mpirë dhe e ftohtë. Dukej sikur kënaqej, por ishte në vështirësi, por kishte edhe shumë gjëra nëpër dhëmbë që nuk ia thoshte. Shoh tek Egli që e ka përjetuar shumë keq ndarjen. Nëse do ndodhte larg kamerave, kush e di si do ishte biseda mes tyre dhe çfarë do thoshte Egli, u përgjigj Valbona deri diku me të drejtë.